sinqerisht nuk po marr dot frymës. Kaq emocion i mirë, kaq emocion i dashur. Sinqerisht jam shumë e lumtur. Kënga që do të këndoj natën e dytë live quhet Symphony e Zara Larsson edhe Clean Bandit. Fabula e kësaj këngë do thotë Symphony është dashuri, dashuria është symphony. Kjo këngë mua më nxjerr një tipar shumë të veçantë të vokalit tim, që është falseti, dhe dua që këtë këngë ta promoj aq mirë dhe aq bukur sa ç'është vetë kënga. Nga kjo natë pres që të krenoj prindrit e mi, të krenoj vocal coachin tim, Lant Kademin dhe Elhajt Adanin, dhe sigurisht dua të jap maksimumin tim. Luna si një cicillonj, të shtohen vajzat uje sa pun në ekranet shqiptare. Sa bukur, ëh? Shi sa bukur që duket. E pastër, jemi munduar të sjellim thjesht ndonjëherë kur duhet grim artistik për t'i bërë se superstar, dakord, po më pëlqen shumë që e kështu e thjesht. Adi. Atëre, do të kisha lutur shumë Luna herën e ardhshme të këndosh po munde, në qoftë se do bien dakord mentorët dhe vocal coach. Këngën e Angelika Bovës të Arisës, që po të bëhet një diskutim shumë i madh në Itali tani. Shumë interesante. Mënyra e saj e të kënduarit, që e gjej në tipologjin tënde të kënduarit. Pra, jo e sforcuar me një melodicitet që rrjedh, e interesante ishte falseti, por kam përshtypje pak overrated, pra në një kuptim, falseti e shumë interesant, por nuk mund të shpëtoj këngëtarin, se në fund të gjitha fundeve a i do duhet ta kap up front, si me thëmë, akuten e madhe, do duhet ta bëj someday, me një lloj trimërie, po me gjitha të kishte muzikalitet, shumë mirë që nuk more kitarën, s'kishte si ta merje naturisht, po njeri që e ta zhuron, mund ta marri dhe duke kënduar një marsh ushtarak, instrumentin që do. Unë mendoj që je në zonën e sigurt, i bën mirë programit, ka vënd për Lunën do mësë dëshmërisht. Ari Lena?
Mua më pëlqen që dole jashtë zonës të komfortit. Pa kitar, me beat, e goxha beat, edhe me një këngë me vështirësi teknike shumë të larta. Me bravo për këtë, se këtë bëj dhe unë me konkurentët e mi dhe e vlerësoj shumë punën e Elhajdës. Për të sfiduar, absolutisht. Girl! Kur e kanë konceptuar, Lunën do këtë qenë vërtet natë e bukur me hënë. Luna, ku do atje hëna? Luna, tu. Luna, ena X-Factorit. Luna është ena X-Factorit. Me kitarë apo pa kitarë, si të erdi ty më bukur? Do më thënë, në jam në kaluar apo sonte? Unë do dëshiroja më shumë me kitarë, Lunën. Ka më shumë prezencë. Ka, është më jep atë Lunën e veçantë. E kemi në zonën e sigurt apo kandidatë showdowni për ty? Luna është në zonën e sigurt, besoj. Për ty. Elajda. Luna është një vajzë shumë punëtore, i punon shumë materialet e saja, i sjell në mënyrën e vetë gjithmonë, prandaj për këtë ne duam gjithmonë ta shohim ndryshe, në veshje të ndryshme gjithmonë, sepse ajo e ka aftësinë ta bëjë diçka të tillë. Faktikisht është një vajzë shumë e sofistikuar dhe në skenë e shohim edhe në këndimin sofistikimin e saj. Mezi preset shoh javën që vjen, sepse e di çfarë je aftë të bësh, sot më ke kënaqur. Faleminderit. Votoni Luna nga Shqipëria, Klan Luna nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut. Suksese Luna dhe faleminderit për emocionet. Bravo.